15 kamera e alarmi siguris nuk e ndalje një person që të hymë dhunë në këtë banatore. Qëllimin e kishtë të qartë, orka ku gjindeshin parat ishte caki ti. Rrët 3-400 euro u vadhën derisa dëmet ishin të mëdha edhe në produktet farmaceutike. Dëmi kryesisht shkaktohet kur është ty objekti, normalisht janë prish pak pajisjet kompjuterike, si që jenë edhe në përvidet të cilat kanë qenë të objekti është i pajisur me 15 kamera dhe kanë marrë ato që kanë marrë. Kanë marrë çështjet e mjetet monetare, të cilat kanë ndodhë në kasaport. Sa ka qenë shumë atyre? Po më duket ka qenë 300-400 euro. Guraziu, i cili ushtron këtë profesion tash 30 vite, thotë që prej herë të parë ishte cak i vjedhjes. Le arsye nani pse nuk e din, kërkon nga organet e rendit të gjejnë autorin që të përballet me drejtësinë. Ne shpresojmë shumë se dhëna kanë informacione kanë mjaft, kamerat e sigurisë kanë kapur mjaft fotot e sigurta dhe presim nga institucionet tona të veprojnë. Dhe normalisht ta merr dënimin e merituar personi i cili ka kryer dëmin e shkaktuar. Hajni që dyshohet se ishte i njëjtë autori tri krimeve në tri banatore, nuk gjeti asgjë në njërin prej tyre. Pronarja e Vjosa Farm tregon se nga një rast në të kaluarën kanë zgjedhur mësim që të mos lë para në banatore në mbrëmje. Mas 6 muje që kom ha banatorën, unë kom qenë cak i një sulmi edhe më të rënd, atëherë kam qenë vetë në banatore, dhe më thonë ka qenë sulm ndaj meje, unë kam qenë këtu në këtë pjesë, kanë hi dy persona me maska, të më thonë atëherë më është vjedh arka me pare, komplet sa ka qenë. I dyshuari për vjedhjet kishte tentuar disa herë për të thyer gjamin e derës, gjë që kishte shkaktuar dhe lëndime trupore. Shenjat e gjakut i mbetën në vendngjarje, ndërsa këto u morën prova dhe nga policia. Të onë si duket është dëmtu pak prej gjamave, ka pas edhe gjurëm gjaku në dy vende, policia i ka marrë ato për analizë. Riparime në dy banatorët ishën të menjëhershme, e njëso ishën edhe tek banatorja tret, e cila ishte cak i vjedhjes. Ndërkohë nga policia në komunën e Suarekës i kanë thënë televizionit që po merren me rastin.